Ju falenderit shumë. Falenderojmë sigurisht edhe njëherë nga zemra ata që përmbajnë spektaklin ton, e neve i falenderojmë dhe i përshëndesim mysafirët tanë. Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se keni ardhur në Odeon. Mysafirët në nderuar, sonte do të flasim bashkë, do të këndojmë bashkë dhe do të shijojmë një mbrëmje spektakulare bashkë. Këtu me mua, mysafir është asistent doktor zotëri Nexhmedin Shala, njeriu i shkencës, i dijes, njeriu i shëndetit dhe tani drejtori mjekësor në ÇKUK. Doktor, faleminderit që jemi ne sonte. Një CV juaj do të më thoshte, unë do t'i bie më shkurt, se ju keni mbaruar shkollimin fillor dhe të mesëm në Pej. Po. Në Pej? Po. Aty jeni lindur, rritur dhe shkolluar deri? Kam lindur në Lozhë, shkollën fillore dhe të mesme në Pej. Pas asaj kohe, kom vazhdu studimet në Beograd. Në Lozhën legjendare. Pikërisht në Lozhën legjendare. E pastaj studimet në Beograd. Unë e kisha këtë pyetje, sepse ju keni mbaruar fakultetin e mjekësisë, keni filluar fillimisht në Beograd. Përse në Beograd? Ka qenë ajo këmbgulja ime për mjekësinë. Pata fillimisht një më sukses në testin në Prishtinë dhe këmbgulja ime që vërtet bëha mjek diku patjetër, domethënë mora rrugën për Beograd dhe sot kur e vështroj për kësaj kohës kam gabuar. Pastaj u kthyet në Prishtinë. Në cilin vit u kthyet në Prishtinë për të vazhduar studimet në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë? Them drejtën, mua atje më shkoi mirë. Fillova mirë dhe vazhdova mirë. Mirë, po situata politike atje filloi të ndërlikohet dhe nuk më pëlqen të isha pjesë aty në ndërlikimeve që filluan në vitin 1983. U reflektua situata në Kosovë patjetër atje dhe në disponimin ndaj jush. Ndaj meje personalisht, po ndaj kolegëve tjerë që ishin studentë asaj kohe dhe me qenë se isha i mirë me sukses, atëherë bëra një kërkesë dhe kërkesa ime u aprovu në Prishtinë. Pikërisht është interesant se unë kam dëgjuar nga miqtë tuaj që ju keni qenë njëri ndër studentët më të mirë, të mos themi gati të gjitha kohrave në Fakultetin e Mjekësisë në Beograd në atë kohë. Dhe prapë kishte sjellje jo normale sigurisht ndaj jush, shkaku i situatës politike. Tash thëm për veti që kam qenë i mirë, ndoshta nuk është... Mirë, e tha shumë, s'ke nevojë atë. E tha të faleminderit, më kursere. Kam kënaqësinë gjithë juve dhe atyre që na përcjellin t'ju them një gjë para se të nisaja për Beograd. Udhëtimi atko ishte me tren. Edhe personi që e përcjell studentin, domethënë për në shkollë, ishte prindi. Baba imi ndjerë ka qenë profesori gjuhës frenge, një intelektual i mirë i kohës vetë, bile për në atë kohë profesori gjuhës frenge, domethënë për mu ka qenë shumë, edhe para se të hypja në tren, më ka përkraj dhe më shtërngan. Thotë, shiko birë, ju do të shkoni në Beograd. Mi për në Beograd nuk je vetëm birim, atje je ambasadori i kombit. Mendoj që kjo ka qenë ajo që më ka mobilizu tërë jetën që t'jemi suksesshëm, edhe deri duke e kam dalë. Di, dua dhe do ta bëj. Mirë shumë, pastaj ktheheni në Prishtinë dhe filloni të fitoni gjithë tituj shkencor të mundshëm deri më sot. Kur keni diplomuar në Fakultetin e Mjekësisë në Prishtinë? Kom diplomuar në vitin 86. Më pas keni magjistruar. Magistratura është në vitin 2001, sepse kisha mbaruar veç në Prishtinë atë studimet pas universitare, më vonë edhe doktoraturën në vitin 2009. Doktoraturën në vitin 2009. Doktor, do t'ju pyesja kështu, me gjuhën popullore, çka përkufizon për ju fjala shëndet? Do ta jap një deficient shkurtër sepse me shëndetin dhe definimin e shëndetit, do të thonë janë marrë shumë shkencëtarë, në shkurt ajo që sot flitet dhe nënkuptohet. Shëndetin e kupton të gëzuarit të mbështetjes së mirë fizike dhe mendore, jo vetëm mungesën e smundes. Po, shahorin, prit. Një moment. Ku po hyn ti kështu? Zotni, ku po hyn ka dole se keni thyr rregullat mas pare kallëzoni cili për jush jeni Mehedin përgjegja ashtu? Unë jam i zoti shtëpisë këtu dhe unë përgjigjem për çdo gjë, urdhra. Ti përgjigjesh për krejt? Për krejt përgjigjem. Edhe për Medën përgjigjesh? Edhe për Medën përgjigjem. Shumë mirë. A ka mundësi pra në një vetëm herë ose mi ka Meda borxhe? Jep mi kështu? Jo, s'ka mundësi, as nuk të jepi hiç. A ne pse po folem me Medë pra në? Po flas në Medë se jam i zoti shtëpisë këtu. Ne ma bazi, o gjë të lutna kam punë me Medën. Vjen keq, jeni mision tonin të lutna zotni, është rregulli policisë apo jo? Rregulli policisë me hy kur don kur. Ha të lutna. Mirë, dorëzohemi para policisë. Mehedin përgjigja?
Apo duket vetja se kur në sopë këtë në herë. Ka dole këtu. Emri edhe mbi emri, Mehedin përgjegja. Po, e thani herë. Mosha, moc me nonën. E pas ke nonën e re. Shësh. Nonën e pas ke 3. Ani, banja vetit, banja. Po. Ani. Zotni, gjatësia 1 metër një zhilet. Me shtot dhona, do me thonë, jo jeni 100% Mehedin përgjegja, apo? Po. A je, zotni, i vedishëm se je i akuzum për ngacmim? Për? Për ngacmim, zotni. E ki nguc gru në huj, zotni. Të shku shika huj në punë. Shka? Ka dalë o shef, se ku më gucë kërkon nësë nuk gucë. Zotni, këtë kur shkojnë polici, thonë, ja se kam bo. Të kalzoj one, o zotni, kam faktet, ka shit gazeta vogë, këtë botat ka po. Shika huj, vjosa haqëu, tu shku në punë, me motor, edhe thani kanë kushët e qia, se në pantolla shkyn. O vjetë në shkot. Slot ma zotni, shika të shku në punë, se u mas mirë në sabadric, ti ki dole ki mundë shikën e huja, ne kishe mora të aparat, kishe pe fotografoj. Qëkërë. Zotni, e kishe nuat ka pushtë të mundu mu kamuflu, edhe të thojke, o zotni, largo me pisyrë se ti s'je i veçan, ty të ka kalua fati. Sërëzën, a këtë të mundu me morë me të mirë, thojke, unë jam si mjazi që ta me lëzën, mua fatis me s'ka dënë. Shëja kë! Po jo, ajo A janë vërteta, zotni, po jo, a janë vërteta jo, këtë s'janë vërteta, ajo është videoklip, ajo është... Nuk ka bëja me... A videoklip, zotni, a din prana se, a je i vedishëm se i hanë 6 muj ditë burg, për shta shka ki boti. Po, për çka më në kongë s'kum bo krib. O qas dini jo, po. Ja, që ka dole. Ndash mos me hongër burgin, a vjen ti me knu, ndosëm teme si vjetë, edhe lo me 50-50. Po, më nësë është problem veç lekun edhe... Lekun? Për qatë punë jam. O shushu pa pore se hati? Ja, Oj, gru! Hëja! O, hade se kam zonë me edhe në gjallë dreshit hangër. Jo, dha, hidin, postere ke po! Pasha zoti jo live të livrit se Sa gjallë. hia! Po, hade vrap. Kuku. Po, gjallë. Se thëj shazvi shpej. Ka dalë se për dzohës. Kumjeda. Mëse gotë. O, lumja unë e kom pesha. O, lumja unë e lumja. O, këqëre frizurën ja hongsha. O, këqërja majicën ja hongsha. O, këqërja rripe. Mos bje ma por! Në lutë, hongër dreshi. Shkata. Ka do me lo njerën desh, fulla me ta. Qata. Tha dhime kënu ndasëm, s'ka problem, po s'pe marrë medën. Pse? Jo, se lyp shtrejt s'kena pore për ta, hik largo, lehi që medës. E marrën vjotë se haqjo më rëjnë punë. Medën, lyp shtrejt, hik lehi që O, me ditë që kërës martëna. Ve jushk me se ja marrë medën ja tranëna. E marrën vjotë se haqjo në e të pojta, e ka frizurën e mirë, ma shën mallën e Albin Kurtit ndasëm. S'kena pore për medën, o gjysë, s'kena pore për medën. S'kena pore? Jo, hik lehi që A din dhëmën? Po. Dhëmën ta me të nusës, që kena ble. Po. Komplet e shes. Me qez, me tënat edhe ja e marrë medën ja si thëm vetit gention. E ku flejnë ma të na, ku me flejnë për ta shiki sodën? Po m'intereson, me di që në sëngjer, flajnë sëngjer, ja e marrë medën ja krejt huqit, tranëna. Ka to kam tek mjeda se kjo as me knu 2 kongës të din hishotina farmede me revjocen. Meda s'din me knu? Jo, hishotina. Jo, ti sa hijet, unë shti mu dopi ti jeshtë ashte. Po kjo talkinin me ta knu hit ta bëmbre! Mirë me parë, nuk ka në këngëtar tjetën këtë botë, vish medën, pse pash medën? Se qashtë, se meda është burë. E ke po aty në reklam, ati thmis që janë ndrëm pampersin sa qelim shilsyt. Mirë ma shitin Armend.
Shush marë burë ju deshani, ja monit vetit burra marë bac. Marë burë pi deshanit me ndro pampers, as dje marë marë bac, pak marë burë drejshë. Le mi të zemra, më stani se këtë për gjilëzi se ko. Që? Se me mujtë edhe nja 7.000 ti kisha bo. Po je për na i sam vesh për të kishin hije. Jo, për mi boj, ban kjo vish aki gruti se ti ban rem kjo. Sa ija. A dha hile med. Sa pare na këshe lybre marë me kënu në dorësëm të në? 7.500 euro. Ka dole, hej, o zotni, nuk tash më na zem në Gjermani në zezën. Jo. Veta e në dhe vondër me qatë shmirë? Që? Gjyse. Me, kështu, a kynë dhe nej pun tjetët të ndosën vlove jema vish kënën aty? Po, kamarier të nej punoj shërbejet. Që, edhe hajgore po banti. O zotni, a kynë dhe nej pun tjetët jam të veta ashysh? Kënaj mori, ti për cili bia, ti qejt e shpia, se qa me dohet? Ajteni! Nuk i pas sujt për haqji, vish gratë që mi t'i mundë, qëfar dorë me ndosën sa vjotë sa haqjion. Met për posh zëtin, a bëm bre diqka pak ma lirë se valo një, veç dhëmën e nusës, po edhe bjerën me shqitë se su një bëjqa të pare. Ja, po kur e keni ju darës më në qëfar? Me 15 gësht. 15 gësht e kena. 15. Jam zanë, po mirë Zanë? shumë keq. Haj shëshër zotit, ndasht. Se meden, ndasht. Se këta këngëtarë të mdoj se shiftë mezi, këta di qush janë. Këngëtarë të mdoj janë se kur gypi si të pejt në kushinë, mos mjone gati për ditë në zindën. Ndasht, mirë, shëshër. Ndasht, mirë, të kanësh. Vjollca haqjion, kam thonë pi fillimit, ata morën të ashtë vjollca haqjion. Ani, veç gëm. Para se me fëll me të, vete adin tabelin e shumëzimit. Shka ko lidhje tabela shumëzimit me dasë më dresh. Qysh qa ko lidhje budolla, e qysh të cej meda në qmim. Jo të kësaj ty, se ti e lip shëmeden. Gjëllë, shka të mërmenja, sa ki qmimin ti? Për shka është fjale? Milioent, ndosëm. Okej. Po me dhe jo është darësëm, a është kanë gjeqë. Jo, kanë gjeqë një, ti, dresh. Dasë mja jo e kena mu martu unë, kjo dyja kena mu martu. Sa ki qmimin ti? 8.500. Të kësej që kjo ty ishtë është për mirë. E gjëllë të haqjion. I ble krejt, ngëm, ata morim në ima bozën, e kena shok, ti në jopëm 20 euro së kërë argatit. Ani shujësone për Ja shkej hekim edhe bukën djene në imi, ata morim në imi. për shkej për fëllën e me të. A dha hile bre na jem. Ti bile si me në gjopë shumë, a dha hile ti bile s'na këcen. Jo, do të mundona më shumë. E so po vjen ti ndosëm të nën me kall krejt. Me kallim krejt, do të mundona mos më ju këcy shumë. 10.000 euro. Kuku! Po në ime bazën, unë nuk thash mu ku ditë gjytëri e bura, po ku ditë me gjytëri, ma mirë. Po? Pa të tik në të burat, miria, të gratë, platorit, të fmija, po të vojmë halla kom krejt të burë. Ska problem. Ha! So tha bre? 10.000! Ja, ju s'po martuna heq. Jo, për që shtu s'po martuna heq. A ju këngëtarët në gëni qapo ju thëmë ju i kini faje që uro natalitetin kësëv. Se ju në tëk, zëtin qjelin i të i lonë gjinën pa martu. As po muni hiq pa muzikë ju, as me flejt, as kur që, ha? O, vallohi, vish kjo se one, vish me zarë trokitje kisha hi dhonër. Ej, heqpi!